Kërkuam ne si palëmbrojtëse, konkretisht avokati Asmir Ali Spajiç, kërkoj që dy nga antarët e këshillit gjyqësor që mos të jenë participant të këtij trupi gjyqësor pasi kanë qenë të involvuar në stadiumet e përparshme për vendosjen e këtij rastit dhe sipas ligjit për procedurën penale kjo punë është edhe ndaluar. Sushnost stanova zbor za zakonito baranje, koje što i sudot po službi na dolžnost treba da vnima vo ta nasoka. Имено, како што веќе колегата спомена, двајца од петочлениот денешен совет учествувал во редовната жалбена постапка од страна на апелациониот суд во Скопје,